Elbasan është qyteti që njihet për vlerat kulturore të mëdha dhe të ralla që gjenden në Shqipërinë e mesme, një ndër të cilat është edhe Kalaja. Dhe ne kemi ardhur sot në qytetin e Elbasanit për të zbuluar më tepër, për të zbuluar diçka nga historia, disa sekrete, për pikat turistike ku duhet të shkojmë jo vetëm ne shqiptarët, por sigurisht edhe të huaj. Gjithashtu do të flasim dhe të theksojmë traditën dhe pjatat tradicionale të Elbasanit të cilat kanë humbur ndër vite. Informacionet të cilat do t'i marrim nga profesorët e historisë dhe sigurisht nga shefat e kuzhinës tradicionale të qytetit Elbasanit. Dhe kush më mirë se sa profesor Roland Gjini mund na shpjegojë rreth historisë së qytetit të Elbasanit. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Është kënaqësi që të jemi bashkë të na tregosh më tepër për qytetin dhe qytetin tënd dhe qytetin që ka kaq shumë dhe mbart shumë tradita dhe kulturë. Kënaqësia është e imja, që më jepni mundësinë të flas për qytetin tim, për një nga qytetet më të rëndësishme të Shqipërisë, sidomos të Shqipërisë mesme. Jemi në zemër të Elbasanit, jemi në ballinën jugore të Kalas, identifikon Elbasanin. Rrath parë është i rëndësishëm sepse jo thjesht nga lartësia e tij afro 2000 vjeçare, por është qyteti në kërsinë e Shqipërisë. Këtu ndërthurret lidhet jugu me veriun, gegët me tokën. Këtu lidhet perëndimi me lindjen. Këtu lidhen kulturat, etnokulturat, këtu lidhen gjuhët, këtu lidhen zakonet shqiptare. Mbi gjitha këtu kryqëzohen rrugët kryesore të këtij trulli që nga antikiteti deri më sot. Jemi pikërisht këtu ku bashkohen dy arterët kryesore të Egnatias, arteria që vjen nga Dyrrahu, Durrësi i Vjetër, Apollonia. Madje këtu bashkohen dhe rrugë të tjera, brendshme të ilirëve të asaj kohe. Rrugët që vjen nga Veriu, Tirana, që kalojnë nëpër pjesën veriore të Elbasanit, bashkëdhjetën këtu. Rrugët që vjen nga Jugu, që vjen nga Berati, Matej, nga Gjirokastra, Berati. Pra, jemi në pikë takimin në udhëkryqin kryesor të Shqipërisë, që është Elbasani. Jepet ideja që Elbasani është 500 vjeçar, që është lidhur vetëm me Kalan. Faktikisht emri Elbasani ka marrë 1466. Nga rindërtimit që u bën kone Sultan Mehmetit, emër me terminologji turke, il vend, Basan sundon, në vend që sundon, kjo që është kuptimi mirë fillë. Po kjo do thotë që Elbasani fillon 1466. Kur Elbasani është shumë më herë. Elbasani matematikisht fillon vetë para Kalas së Elbasanit. Arkeologjia ka dhënë dhëna që Elbasani ka qenë i banuar me trevat për rreth që në Neolit. Në dokumentet historike të antikitetit del në kohën e periudhës romake me emrin Skampis, sekulli i parë. Nërsa Kalaja vetë është ndërtu në shekullin 4, pëtë ishim brënda lokali do të shikonim, muret e saj, rreth 5 metrë të larta, është nga në kohën e Diokletianit, është ndërtuar në fakt me një kapacitet, është të rreth 10 hektar me këto përmasë që ka sot, për të mbajtur brenda një legion. Legioni Romak, në atë kohë i kishte rreth 5.000 ushtarë dhe shërbente me që ishte pjesë e perandorit, shekulli pare i rajon, shekulli 4, pjesë e perandorit Romak, shërbente për të mbikëqyrë. Me si përfaqin që ka mbi 10 hektar, është një kalat nga kalat më të mëdha fushore në Balkan. Në Balkan? Në Balkan. Këto janë muret që duken janë muret të kohës rindërtimit të tretë në kohën e Sultan Mehmetit, këto që shohë. Janë rreth 3-4 metra të gjera, edhe këto e rrëndjarë rreth 5-6 metra të gjata. Janë 26 kullë mbrojtëse, janë një kullë që gojmë këtu dhe kullët e tjera. Të kullët e vogla janë për të mbrojtë hyrjen, kur të kullët e vdha janë për të mbrojtër gjithë kalanë. Profesor? Tu jemi në qendër të Elbasanit, pranë kemi rapin. Po? Ishte simboli i sheshit të tregtisë ku bëhej tregtia në Elbasan, nga shekulli 15 dhe këtej. Bile pranë fare poshtë rapit, kemi në qendër të rejtë gërmuar, para 5-6 vjetëve, është fjallat për një objekt kulti, është një kishë, bazilikat, është një nga ma djetër Shqipëri, paleo kristian. I takon shekulli 6, pra është e para 1400, i mjetë e mirë thashtë e 400 vjetë. 1400 vjetës. Me që zbuluar kohën e fundit, ende përfundimet e studimit saj dhe të nxjerrjes në dritë nuk kanë përfunduar, është në proces, është marrë nën kujdestarinë e Institutit Monumentet Kulturës, si me specialistë të saj vazhdojnë studimin dhe kam planin e tyre për të bërë diçka për të qenë më atraktive se sa sot. Duket në fakt që pjesa më e mirë ose më e madhe është zbuluar e kemi në sipërfaqe.
Profesor, përsa i përket rrugës Ignatia? Po, rruga Ignatia e ndërtuar, gjurëm dhe para sa janë qënë periudën e ndikimit Helen, kurse e ndërtuar me konfiguracionin si një rrugë e gjerë, është në kohën e perandorit Romak Adrian, shekulli 2, pa hyrë në Elbasan bëhet bashkimi që përmedhe më lartë i degzimit që vjen nga Durrahu, Durrësit dhe nga Polonia, bashkohen bashkë, kalojnë diku këtë kurat e sot me Zaranikës, futen të këhyrja lindore e Elbasanit duke dalë në hyrjen përëndimore, për mes kalas. Atëherë, profesor, këtu jemi? Në një nga vendet mund të aqy interesant, pse jo historik të Elbasanit, keni gjuar besoj pusi që i lahet vetë. Ky fakt është i ribërë të ashtisë është këthyrë në monument, ka qenë pak më i ullët. Pse ka marrë këtë emri, profesor? Jemi shumë pranë Zaranikës, projtë Zaranikës. Në prurjet e vjeshtës, apo të pranverës, kur uj të i fryrë, me anë komunikimit, uj arrinë të, jo të mbushte pusë, më të atë mbushte, dhe uj derdhe, duke shkuar në përrugicë. Edhe popullë i vuri e emrin, se faktikisht pusi duhet pastruar. Kësë kishe në vend pasoj, sepse pak në një herë në vit, a i vetë pastroj, vetë pastroj. Vet lahej, për ne quhet pusi që lahet vetë. Përveç pusit që lahet vetë, cilat janë disa nga pikat që mund të vizitojnë Elbasan që njihet ndryshe? Përmjojmë ullinin e qefit. A, e kemi fjallën për atraksionin, qoftë shëtiti natyrë, qoftë turistik natyror. Këtu po jemi për shemë, kemi kodër në ullisës për balë. Po? Në të kodër në konike që duket, atje. Atje diku është ullin i qefit. Është një balkon natyror, nga ku familjet Elbasan të të saktuara shkoni, bo një pikniku që jetemi ne, nga ne duket Elbasan, si pse ka marrë këtë emër? Ullini i qefit ishte sepse familjet e Elbasanit, shpesh erdhe shoqëria, shkonin atje, drekonin, këndonin, me ato sallatat e improvizuara. Ishte për shef. Bëhej shef. A ka lagje të vjetra të Elbasanit? Si Elbasanit, jam ke kap një pikë dobët. Sepse po të vinë një sot në Elbasan të shofi nga hyrje kryesore, krijoni një ide që Elbasani është një qytet 30 vjeçar. Pasi shumica shpive të vjetra që japin identitetin të qytetit, para syve në ofsa tregut të ndërtime dhe janë prishur, ja këtë duke e lëmë vëndë dhe palatet e 10 kasë, 15 kasë. Materialin në shusje të bëthamin interesant është guri, po jo guri i malit, i krastës, është guri i Zaranikës. Ja shikoni një shpikë që kemi këtë përbërë. Po. Po që kosh dhe këtë të kjo lagje ruan disa dhe muret rrethus, avlit, janë prej guri, edhe kaldërëmet janë prej guri i Zaranikës, burë gri. Mund të shohim më qartë kur shkojmë kalë. Pa tjetër. Profesor, jemi brenda kalas. Jemi brenda kalas, jemi pranë xhamis, besimit, musliman, sunit. Xhamia mbret. Është një xhami mbi 200 vjeçare, është xhamia kryesore e kalas, po jo Elbasanit, Elbasani ka pas jashtë xhami të tjerë. Xhami e cila, po ta shikojmë, qëndron shumë pranë kishës. Pak më tej do shohim kishën ortodokse. Pak më larg se sa kisha ortodokse, do shohim kishën katolike, kalaja e tre feve. Është simboli më tipik, mendoj unë, jo në Elbasan, por i bashkëjetesës dhe harmonisë fetare, me shqiptarë. Tjetër, çfarë gjë brenda kalas, përveç disa shpive të vjetra, tipike elbasanase, të ndërtuara me ato gurët e Zaranikës? Brenda kalas, me këtë sipërfaqe mbi 10 hektarë, është një lagje e tërë, edhe emrin e ka pasur dhe ruan lagja kala. Lagja kala. E ndërtuar kryesisht shpia tipike të Elbasanit, që i shëvojmë kala me gurin e zallit Zaranikës. Madje edhe trotuari, jo rruga që po shohim këtu, është shtruar me atë gur. Ky është guri i Zaranikës. Po çiko shtëpia, ja ku kemi këtu një mur avdhije, po? Ja ku kemi katin e parë të kësaj shtëpisë. Jam ndërtuar me gurin e madje edhe vet, pavarësisht sa kombinuar me tull, edhe xhamia mbret është ndërtuar me gurin e Zaranikës. Çfarë do të ruani ti me fanatizëm tek pjesa e historisë të Elbasanit? Kryesore do të ishte pak të zbatohej ditë. Kalaja e Elbasanit ka kohë që është e mbrojtur nga qeveria, nga Institutu i Monumenteve. Fatikisht në këto vite të tranzicionit, në ato momente të trazirëve që kemi pas, po shikojmë tu nuk është zbatuar, pak të ndihmë. Shumë ndërtime po të shikojmë e kam dhënë vendin, trullave moderne, tjegullave moderne, betonit, të ruhesh pak të në kuptimin arkitektonit, tradita, këtë do të ishte gjërë, po të pak të në të shpëtojmë të që kam betë.
Elbasani ka një vend veçantë historinë e paktën e Shqipërisë shteti jemi neve. Fillimet e Elbasanit nuk fillojnë me Kalaj. Kalaja i dha identitetin shumë më pas. Fillimet e Elbasanit janë tash në kohët antike. Kur në dokumentet e para historike të shkruara del që shekullin e parë, emri Skampis. Ka qenë një nga stacionet e rrugës e Egnat. Më tej pasaj kurse e lidh me Kalan, është më shekulli i katërt. Atëherë le të vazhdojmë të ecim nëpër Kalaj. Ku shohim më së miri muret e Kalas? Jemi në pjesën jug perëndimore të Kalas. Tu duken qartë tre muret, tre fazat e ndërtimit të Kalas e Elbasanit. Faza parë, 3-4 metra, është faza romake e shekullit 4. Faza dytë, gurët e metri, me gjithat hakun atje, është faza bizantine, në kohën e Justinianit, shekullit 6. Pa shekullit 4, shekullit 6, kurse 3-4 metra të sipëm, janë të fazës fundit. Të kohës Sultan Mehmetit, 1466. Në fakt duhet të theksuar, sepse duket edhe mënyra se si është realizuar. Ku jemi paka shumë në territorin bazë, në platformën, ku ishte niveli i tokës para 1.600 vjetëve. Sepse, si shë përmenda, nga aluvionet, mos nga prurjet e Zaranikës, toka në Elbasanës ngritur, dhe të Manastirës, nga gërmimet që ka bërë i zoti lokalit bashkë me institutin e monumenteve, ka dalë fakt e qartë. Kjo është pjesa ku del vizioni më i qartë për fazat e ndërtimit të Kalas. Shumë e bukur në fakt për t'u parë edhe madhështia e murit Kalas. Faktikisht këtë e vlerëson edhe turistët që vinë, po dhe ne si merremi me historinë, na vlerëson shumë punën për t'i dhënë pamje më të qartë Kalas, sepse si përmenda, këtu duken qartë fazat e ndërtimit të Kalas, sepse pak a shumë territori kemi ne, tabani kemi ne, është pak a shumë ai që ka qenë para 1600 viteve. Këtu duhet të përmendim edhe këtë fakt, se në vërtet shohim muret. Këtu u bë me nën praninë arkeologëve dhe një gamë tërë materiale arkeologjike që janë ngërmuar, disa janë arkivuar dhe ruajtur, disa tjerë kanë shkuar në Tiranë, ke muzeu arkeologjik. Profesor, përmes gërmimeve janë zbuluar edhe fakte historike shumë të rëndësishme, qoftë edhe për Elbasanin, por edhe për historinë e Shqipërisë në përgjithësi. A jemi ne shqiptarët fanatik për ruajtjen e kësaj historie? Kjo parë në këndë vështrimet ndryshme mund të merë të përgjigjet ndryshme. Një pjesë e mirë shqiptarëve janë krenarët, janë shqiptarë. Marrin pjesë dhe ne dy që po pejmë temë, po kontribuojmë për këtë emision. Por unë do të mendoja që kushtet aktuale, jetës globale, lëvizjeve, largimit një pjesëve të madhe shqiptarëve, duhet jemi të njohim më mirë këto që po shohim sot. Të jesh krenar, duhet kesh një bazë. Ne duhet jemi krenar pikërisht për këtë që po shohim, për të vijimësi, për të lashtësi tonën si etnie, si kom. Por duhet jemi edhe ndërgjeshëm që t'i ruajmë mirë brezat e sotëm që i shohim. Çfarë do i tarashkojmë brezave të mëparshëm? Ky nuk është thjesht një mur, nuk është thjesht një gur, por është një dëshmi e kaluar sonë të hershme. Është një dëshmi e lashtësisë dhe autoktonisë sonë. Dhe këtë duhet t'ja bëjmë gjithnjëma të për t'jartë brezit të ri. Ose do t'kishim një vlerë, bitë të tjera nga qytetet shqiptare, që mbarë me vetë Elbasani, është pikërisht tradita e tij në fushën e arsimit dhe kulturës. Ja janë të përmend. Që është një përveç dokumenteve të parë shqip të shekullit 16. Në shekullin 17 tu është një përkthim që gjet në manastirin e Gjon Vladimirit nga anonimi i Elbasanit, një autor elbasanës. Është përkthimi i ungjillit të shqip. Kemi një shekull më pas, shekullin 18, kemi të famshëm Dhaskal Todri që shkojnë perëndim. Keni pasur filmin për mori gërmat për të shkruar gjuha shqipe. Po kemi Kostantin Kristoforidhin. Një nga betarët më të përdorur në Shqipërinë e Mesme, që abetari i tij, abetari Kristoforidhi, dhe që themeloi arsimin e shëtitës. Shpatullin e Elbasanit, do thotë shkonte krainë me krainë, shtatë me shtatë, shpinë shpinë sonte shipen, apo që më pas u përdorën edhe shkollat fetare të treja feve, qofshin muslimane, qofshin ortodokse dhe ato pak katolike, që krahas mësimit fetar të mësohesh dhe shipja dhe këto të gjitha Elbasanit, po mbi të gjitha Elbasani monumentin kryesor ju e dini më të madh. Ka normal. Është e para shkollë që përgatiste specialistë për arsimin, e themeluar 1 dhjetor 99-s, dhe mund të themi që nga 1 dhjetori 1909-s deri 1946, kur u themeluar si shkolla para e lartë Tiranë, arsimi Instituti 2 vjeçar, pra për rreth 40 vjet Shqipërinë e kanë furnizuar me mësues normalia e Elbasanit.
Elbasani shumë shpejt u zhvillua si qendër strategjike, administrative, ushtarake dhe ekonomike e Shqipërisë së Mesme. Zejtaria dhe tregtia mori përsëri një zhvillim të dukshëm duke shtrirë lidhjet dhe ndikimin në tërë zonat përreth. Një zhvillim të madh Elbasani mori në shekullin e 17 me krijimin dhe funksionimin e 60 llojeve të zejeve në 45 snafe. Në dokumentacionin e kohës dëshmohet se në mesin e shekullit të 17 Elbasani kishte 2000 shtëpi, 900 dyqane, punoheshin lëkura, leshi, mëndafshi, metalet dhe sidomos argjendi. Prodhimet e qytetit Elbasani gjenin treg shitje si brenda ashtu edhe jashtë vendit. Rëndësishme është se Elbasani shquhet për organizimin e panajireve. Panajiri i parë është ai vitit 1381. Personalitetet më të spikatura për qytetin Elbasanit janë Aqif Pash Elbasani, Aleksandar Gjuvani, Lef Nosi, Ahmed Dakli, Etem Haxhi Ademi e të tjerë. Kulinaria e qytetit ka qenë gjithmonë e pasur. Në tryezat nuk mungonin kur tava të ndryshme të gatuara kryesisht me mish dhe shumë yndyrë. Gjithashtu edhe mishi dashit i pjekur nuk mungonte kur në tavolinat elbasanase. Por shumë prej gatimeve tradicionale të këtij qyteti të bukur dhe me histori kanë humbur ndër vite. Por cilat janë pjatat tradicionale të Elbasanit të cilat kanë humbur dhe nuk janë ruajtur me fanatizëm, siç do t'i ruante përjetësisht dhe gjithmonë shefi kuzhinës Teddy Çopja. Përshëndetje. Përshëndetje, si fillove? Do të falenderojmë që po ruan traditë me fanatizëm që janë një ndër të vetmit për pjatat tradicionale. Fatikisht, domethënë për pjatat tradicionale jemi disa kolegë që po bëjmë të pamundurën që tradita të ruhet edhe me atë fanatizmin ton. Po fatkeqësisht, siç e kam shpjeguar edhe shpesh, të rinjt të sotëm, duke bërë dhe modernizimin e pjatave, kanë filluar të humbin të pjesët. Nuk jam kundër modernizimit pjatave, po gjithsesi mos të humbin bazën pak. Mos të humbin atë shijen e gjyshës, atë shijen që pikërisht në jepë të ardhmen, në jepë shijet fillestare në kuzhinë. Dhe të arrish një diçka të tillë është goxha e lartë. Dhe është gjinafshi, po na humbin të shije. Cilat kanë qenë ato pjata tradicionale që kanë qenë të trashëguara? Ndoshta ti i ke dëgjuar nga prindrit, nga gjyshrit e tu, dhe tani nuk i gjen dhe nuk i dëgjon më në Elbasan. Po shiko, Elbasani fatikisht ka goxha, ka një kulinari shumë të gjerë. Shumë e pasur. Do të thonë duke marrë tavën e kosit, që është tradicionale, tashmë që një fund gjithë. Po shtavën pistil, që ne kemi në Elbasan dhe këtë e ruajmë me fanatizëm, që është Elbasanit. Pistili është kumbull e thatë, në më thënë e presuar, e tharë në mënyrë natyrale dhe është gjithë e tharët. Dhe tharën pistili është shumë e thjeshtë, po gjithashtu shumë e shishme. Pikërisht që bënd të gjyshe në shpi, unë avash avash ka qena e fornella që lëqonë shumë pak temperaturë dhe ka vërdis në qepën shumë avash deri kur qepën të shkryeshe. Kjo është një nga sekretet që bënd në kuzhinë, sepse sot është çdo gjë hecën shpejt. Dhe shpejtësia në prish pikërisht shihet bazat o shihet tradicionale që jemi mësuar ti njojmë. Përveç këtyre dy tavave, çfarë gatime të tjera gjejmë në Elbasan? Që gjejmë gatime të humbra, është tava me gres, që ne e themi. Që fatkeqësisht përveç se ka humbur dhe si gatim, po ka humbur dhe rrushi si frut, sepse rrushi gjithnjëse shpesh në shumë shtëpi të vjetra elbasanase. Është një rrush goxha i madh në kokë, por shumë i tharët. Edhe quheshim rrush tavoline, sepse vjeshëm në tavolinë, sepse ishte shumë i bukur për të parë. Dhe në këtë tavë bëheshe qulli, po futesh edhe rrushi brenda, dhe në këtë formë bëheshe një shije fantastike. Zakonisht bëheshe me shpend kjo lloj tave, si mund të ishte gjeli ose mund të ishte edhe pata, shpendin që kam pas në përshpi e familjarit. Dhe kjo është një tavë totalisht e humbur, sepse nuk e gatuan më asnjëri. Përveç se humbur tava, më fatkeqësisht ka humbur dhe rrënja e këtij lloji rrushi që ka pasur vetëm në Elbasan si rrush. Dhe kjo është me vërtet për keqardhje sepse është një tavë goxha e shishme. Duke sikur është një ndër tavat që ka humbur dhe nuk do rikthehet më dot. Dhe për shkak të përbërësve që fatkeqësisht unë kam munduar të gjej, domethënë nga kjo rrush dhe kam shumë të vështirë ta gjej. Domethënë kam kërkuar gjithandaj dhe nuk e gjej. Është një tavë që për momentin 90% është e humbur totalisht. Pastaj nga recetat e tjera është në Elbasan, domethënë kemi pas kullakun e çorbës, si thoshin. Që është një lloj makarone, tip pak a shumë si makaronat italiane, por brumi është i bërë në një mënyrë shumë të veçantë. Dhe mbushet brenda me kur kishim festat e vitit të ri ose të tjerat, që të pronte mishi, e merreshim përpunoshim mishin dhe bëshim makaronat të mbushura me mish gjeli. Dhe me lëngun e vetë që dilte një mrekulli. Kështu që kemi pas goxha në këto... Çfarë traditë që para shumë e shumë vitesh? Shumë e shumë vitesh, domethënë kjo
Këto tava dhe këto pjata janë shumë vjeçare. Dhe sot nuk i gatuan më njerëj në përshtje. Kjo është fatkeqësi. A keti një mesazh për ata personat që kanë deformuar pjesën e gatimit tradicional, jo vetëm në Elbasan, por në gjithë Shqipërinë, duke humbur rëndësinë fillestare të gatimit? Unë e them shpesh, edhe kur bëjmë në mbledhje me kolegët, me miqtë që janë këtë pjesë e kulinarisë. Tashmë, shumë receta janë shkatruar. Dhe është për të ardhur keq, po i ruajmë dhe po i rikthejmë me fanatizëm këtë pjesë. Mesazhi im që do të jepja është që buzhinën ta bëjmë me dashuri dhe sa më thjesht të jetë mundur, sepse nëse fillojmë bëjmë dhe me kuzhinën tradicionale, sidomos me kuzhinën tradicionale, nëse fillojmë edhe e shkatrojmë të kuzhinën tradicionale, atëherë kemi shkatruar çdo gjë nga traditat tona. Çdo shtet i veti ka gatimet e veta të rëndësishme tradicionale, siç ka Italia, siç ka Franca, Spanja etj etj. Do të thotë tek restoranti jot mundohesh të ruash të gjitha këto receta dhe ti servirësh tek ne shqiptarët që nuk kemi një uri të bosme për këto receta, por edhe tek të huajt. Edhe ata vinë me informacionet e duhura, por ne faktikisht do të thonë më shumë vinë të huajt për këtë pjesë se vetë shqiptarët. Dhe kjo është një nga arsyet. Unë shpresoj domethënë që këto receta mos të humbin. Nuk e kam asunë në dorë, asë në i tjetër të gjithë në dorë. Se kush duhet bëj pjesë në vetë? Daqë televizionet, daqë në kushënjërët, daqë shoqatët e kulinarisë, pak të në të ruën identiteti i disa gatimeve, disa gateseve shtëpjake, të cilat aty janë bazat e jona. Gjithë kush, nana kulturore, shef kulturën, ne pak në kushënjë, shofim pjesën e kulinarisë. Dhe kjo duhet të ruhet me fanatizëm. Si çdo shtet, Italia ka makaronat dhe nuk ka njëri. Nuk ka njëri në botë. Ne s'duam të na heqin tavat. Ne s'duam të na heqin pak të ato gatime që ne na kanë dhënë njerëz që dikur edhe vazhdojnë sot e kësaj dite. Dhe arrim të mbajmë mend pikërisht ato shijet e vjetra që sot e kësaj dite ne nuk po gjejmë dikur. Kultura e qytetit të Elbasanit është shumë e veçantë dhe është ruajtur mirë nga fanatikët e këtij qyteti. Për sa i përket kostumeve popullore autentike, Elbasani numëron 37 lloje dhe këndohen rreth 209 këngë popullore elbasanase. Bazuar në krijuesit korifej të kësaj muzike, si Isuf Myzyriu, Lex Vini, Mustabudini e të tjerë. Sipas etnologëve, këngët dhe vallet popullore të qytetit të Elbasanit janë një pjesë e pasurisë së madhe dhe trashëgimisë kulturore, që veçantia e ka tek prezenca që kanë edhe ditët e sotme në gëzimet apo hidhërimet e banorëve të këtij qyteti. Elbasani gjithashtu njihet mirë për teatrin që ka, Teatrin Skampa, i cili sjell shumë shpesh në këtë qytet trupa teatrale nga vende të ndryshme të Ballkanit dhe Evropës. Një tjetër element identifikues i këtij qyteti është edhe festa e ditës së verës, dhe duket sikur me këtë festë njihen akoma edhe më mirë traditat e shumta të këtij qyteti, që nga gatime siç është ballokumi arevania, mishi i qengjit apo i dashit, por gjithashtu edhe këngët e vallet popullore që harmonizohen me mikpritjen për qytetarë të tjerë të Shqipërisë dhe jo vetëm.